Nisës afish nga çmimi i madh. Po s'ka kuptim shpirt, me konë Super King edhe mos me fitu. Jo. S'bën. Ato, po do t'i fitosh Po s'bën, po zemër s'bën, po s'bën, se unë s'bën, po s'bën shpirt. Ja do të me fitu krejt këtë farë loja, këtë farë. Po do t'i fitosh më nga TikToku. La ja do me fitu krejt këtë farë. Vetëm nga TikToku e disa lek fiton apo jo? Ja zemër s'guxoj, s'guxoj me bo gjeste, se më ka thonë Bobi. Më ka thonë Bobi, mos më bëj gjeste, më ka thonë. Këshyrë mirë që e të bu, më ka thonë mos bëj gjeste, du me marrë qëtu me fitore. E edhe unë s'guxoj me prish. S'guxoj më se s'muj mu kthy në shpi, kupton. Dëgjo, duhet po... Po s'muj mu kthy në shpi, moj. Po unë kam dy çuna, ti ke jetë nga fillimi, unë kam... Unë jam në kulmin, O myt, more, po po mu kthy në shpi, pa fitu myt. Myt. Nuk të myt, po s'fitohet, nuk fitohet ai se myt mua i mos vije fare. Po s'guxoj, moj. Po, po ça të bësh, ça të bëjmë tani? S'guxoj, moj, se më rren. Edhe mu kështu më kanë thënë. Mu më rren, ja, mu më kanë thonë, tash mos ma vjedh furën mu. Edhe mu kështu më kanë thënë. Tash furën mos ma vjedh, mu rren vend tonin. Kështu që ti E, po, tash po ti fitosh nga TikTok, ti vetëm nga TikTok po, edhe ti për zemër, edhe ti. Nga koncertet fiton. Unë nuk këndoj. Po, më po që s'ke ndën ti po që të voj. O ti këndon pare që që thonë pare që çka bën. Ujin për pjetë. Jo, jo, po unë do filloj karrierën tash të bëjmë këngëtare. Ka dalë shpirt se pare ujin për pjetë. 44 vjeç. Nuk i dihet. 44 vjeç të bëjmë këngëtare. Nuk i dihet jeta jam. Nuk i dihet. Le këto stila mos më kaj këtu. Po ish dash me punu, po, po dash me punu për me fitu. Ë, jo kam punu unë, po. Jo më fut debate tjerëve pa ditë sen. Jo kam bë unë. Ej, po ti ke nejt vetëm me Eglin pa boll tani, u kujtove ti tani, që ke zgju nga gjumi. Ke dy ditë, dy ditë që bën llak llak. Alla, qysh po mi hup. Llak llak, gjithë ditën gjumë, rri nëpër cepa aty, ça pune ke bërë ti? Pse mi hup këtë sene që i kum bo? Pse? Pse jeni inatxhi shpirt bre Zoti ju rujt? Pse bre jeni zemërzi bre? S'jam zemërzi, jam e vërtetë. Jam e vërtetë. Pse jeni zemërzi bre? Po bo ti zemërbardhë, pse... Zemërzi jeni pasha Zotin. Pse nuk thu që ditë më të bukura do vinë për ty? Jeni zemërzi. Unë e këtë shpinë jam kum dridh me këtë që të kum pas luft. O, ti na ke dridh shumë ti. Sistemi. Ble me ty kur kum pas herën e fundit, ty të kum qitë jashtë. Po, dhe unë ta dridha ty. Mo prej atëherë si, si jo mirë me ty. Po ta dridha më, se erdha si prapë në shtëpi. Prej atëherë si. S'bëra asgjë. Zemër, t'u ktheva prapë në shtëpi. Tim ke shtime dasht më shumë se me me Kosova. Iko i Gerta Gixhari, pash familjen, iko i Gerta Gixhari. Ik mos fal llafe që as duhet me fol të paridhje. Boll mo Gert, boll mo Gert, dije kur është boll, dije. Dije kur është sen boll.